Hej Samira, mirë se erdhët prapa edhe me një video tjetër me Pandën. Miq të dashur, poshtë në komentin me baski e keni linkin e Discordit tem, edhe në Discordin tem keni që ju vynë në diçka për qëtë faqe, kështu që s'po folëm shumë, miq të dashur, shkojna me një rani e hapëm një paket që është që kjo goca që tu, pacova që hamamin është, edhe që kjo goca na myt kejt. Kështu që keni kujdes pe gocave, se gocat ja u marrin paret, ja u marrin forcën, fuqin e kejta cenet, në fund jetë një pa kurgjo. Pa gocën, edhe pa paret, edhe pa ko thjesht, hup një kodaj. Në fund qa u mur vesh kurgjo. Qa u mur vesh kurgjo. Kështu që keni kujdes. Edhe shumë keq që na të shku për momentin, kështu që tash që to që i kena provojna nashta mi bo 24x, jeta prap vazhdoj, shkojmë qështu, edhe jo, ta shkojna qëtu, bravo, edhe qëtu, bravo, ja bëjna take, mirë që s'kom shku në mes, se na kish myt, ta shkojmë qëtu, ja bëjna take, bravo, mirë që nuk shkum prap në mes, se na kish sakatu. E tash është treta e vërteta, me shku në mes, na del, bravo, super, mirë që nuk shkova qëtu, se na kish sakatu, miq të dashur. E ma shumë kisha thënë, mos me rreziku ma shumë, ma mërmenja, ose rrezikim, ku të ka rrezik gjithhin, wow, 2 dhe 2. 2 and 2. Okej, bukur jena të shku për momentin. Shumë bukur, mjaft bukur jemi të shku, kështu që tash mujna për shembull Ricky Mouse. Shkojmë e hapëm një Ricky Mouse, jo një, po 5 sopa pi hapëm me një rani me shpresën se na bje na i thik. A, jo, s'na ra kur gjo që na kryn punë. Nëse tash kishe mujt për shembull mi abot me 24 që shtu me rreziku fuqishëm, që me fitu diçka fuqishëm, qashtu se qashtu pak jena adhe në profit, kështu që pse mos me rreziku për me hin profit edhe më shumë, kisha thënë, kështu që po shkojna në mes, nuk na del në mes, shkojna në mes, nuk na del në mes, shkojna në mes, nuk na del në mes, shkojmë përsëri në mes, nuk na del në mes dhe është mundësia e funit, please! S'na del. E hapëm edhe një Ricky Mouse për inati. Na sa katon Ricky Mouse për momentin, mu qysho kam do këtë që to case që tu, që to tri për shembull, janë ma të fortit na i herë bruda. Kështu që shkojmë me një rani e hapëm një case si ky, bravo, një kësine, një paket. Edhe këtu ja bojna fix 2, shkojmë ma pak, del ma shumë, prap është mundësia shumë ma e madhe me dal ma shumë, unë e shkoj ma pak, edhe del ma pak, edhe tash prap, prap do të me dal ma pak, edhe del ma shumë. Këto me qit, bot shumë nice, me na dal për shembull ma pak del fantazi miq, edhe unë po them që na del ma pak, please që më del ma pak, please, please, please! Mo, me të me gishta ngoj. Me të me gishta ngoj! 3.5, jo, hajde, 3.6, ma pak se 2000, please. Ma bre daj, hajde veç një pe hapëm. Okej, prap ja bëjna 3.5. Ma pak. Ma be jash. 5 sopa me një rani. 5 sopa me një rani, daj. Please, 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 please. Prap kej që to. Edhe 3 veç pja bëjna tash. Ja bëjmë ma pak. Oh my god! Na sakatoj ma! Mirjanistëm në fund na ka sakatu, na ka masakru daj. E tash, që 3, 3, 3, edhe këtu 3, edhe duhet me na dal. Mo! 5. Ha, tash 3000 del! Ashta këtu mujna me bo naj gjo. S'po m'le mu kthy mrapa. U blloku sajti, miq. Shkojmë këtu, kthehemi mrapa, shkojmë prap këtu, edhe dhe tjera tash i kena, mujna me hap qëto. Hajde tash të shofëm. Okej. Krejt qëto, ja bojna 10. Please që del ma pak se 900. Please, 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 please! Pse s'ja ula edhe pak? Pse se lash qap e di 6? 6, ose që 7? Jo, 6. Jo, as 6 s'kish dal, 5 kish dal. Ha, jash. Na sakatoj, djem, na sakatoj! Shkun 2000 pik. Okej, sombera, faleminderit shumë që keni pa qëtë video, që ka që ke për qëtë video, i dua shumë, shifemi në për video tjera edhe. Bye bye!